Historia e një avioni që u detyrua të ndalojë në Minsk për shkak të një telefonate të re për bombë nuk është e panjohur. Përkundrazi, ajo është një prej atyre çështjeve që kërkon hetim ndërkombëtar, e për të cilën kërkesa tashmë janë bërë fakt. Si sot një vit më parë, politikanët ndërkombëtar dënuan fort veprimin misterios që ndërmori presidenti Bielorusis Aleksandr Lukashenko, duke urdhëruar uljen në një avioni në Minsk, ku një gazetar edhe një herëzi aktivist i opozitës që qëndroi në bordin e tij u arrestua. Gazetari bielorus i kërkuar nga qeveria Aleksandr Lukashenkos u arrestua pasi avioni me të cilin ai po udhëtonte bëri një ulje të paplanifikuar në Minsk, pasi dyshohej për një kërcënim me bombë, i cili rezultoi i rrem. Roman Protasovic u mor nga policia më një herë pasi avioni i linjës ajrore Ryanair u ul në kryeqytetin bielorus. Avioni po udhëtonte nga Athina drejt Vilniusit të Lituanisë. Kryeministri Mitsotakis tha se veprimi i Bielorusisë ishte i pashëmbull dhe tronditës. Madje shtoi se ky akt vuri në rrezik jetët e pasagjerëve. Mitsotakis bëri apel që të lirëoheshin më njëherë të gjithë pasagjerët. Ministria e Jashtme e Greqisë secilsoi këtë veprim si rëmbim shtetëror. Avioni kishte në bord 171 pasagjer, 11 prej të cilëve shtetas grek. Selia opozitare bieloruse njoftoi se ekuipazhi i avionit mori një mesazh për bombë në bord dhe se një avion luftarak i tipit MiG-29 u dërgua për të shoqëruar avionin me pasagjer drejt aeroportit në Minsk. Presidenti i Lituanisë Gitanas Nauseda tha aso kohë se ishte një ngjarje e pazakontë që një avion civil pasagjerës që fluturonte drejt Vilniusit të ulej në Minsk i detyruar me forcë. Por pse kërkonte tashi të pas ekurave Lukashenko, gazetarin bielorus? Gazetari Protasevich, i cili ra në prangët e policisë, ishte administratori i televizionit Telegram Next Alive, i cili mbuloi protesta që shpërthyen në Bielorusi pas zgjedhjeve të diskutueshme presidenciale. Në nëntor të vitit 2020, autoritetet bieloruse njoftuan se Protasevich dhe Stjepan Putsila, po ashtu administratori i televizionit, po hetoheshin nën akuzën e organizimit të trazirave masive, prishje në rendi dhe nxitje në urrejtjes. Gazetari kishte mbuluar në media protestat masive që tronditën Bielorusinë, kur Lukashenko, i cili mban pushtetin që nga viti 1994, u shpall fitues me shumicë votash, pavarësisht akuzave për manipulime të zgjedhjeve presidenciale. Aso kohë, më shumë se 30.000 njerëz u arrestuan, qindra u dhënuan fizikisht apo u torturuan, dhe gazetarët u vënë në shënjestër të qeverisë Lukashenkos, ndaj së cilës Perëndimi vendosi sanksione. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar e konsideruan këtë akt një pengmarrje. Në përgjigje të veprimit bielorus, liderët evropianë mblodhën në një takim të jashtëzakonshëm, ku kërcënuan se do të kufizonin trafikun ajror ndërkombëtar mbi Bielorusinë dhe më shumë mundësi edhe transportin e tij toksor. Kjo ishte një pirateri e sponsorizuar nga shteti, tha ministri i jashtëm i Irlandës Simon Coveney. Ministra e jashtme suedeze Ann Linde u shpreh se ky akt ishte i rrezikshëm, i pamatur dhe natyrshëm Bashkimi Evropian do të merrte masa. Presidenca franceze deklaroi se një kërkesë i ishte dërguar organizatës ndërkombëtare të aviacionit civil për të pezulluar fluturimin ndërkombëtar mbi hapësirën ajrore bieloruse. Ndërkohë që po diskutohej edhe ndalimi i fluturimeve për kompaninë vendase bieloruse Belavia në të gjitha aeroportet evropiane, si dhe transportin toksor. Por pavarësisht deklaratave, mundësitë e perëndimit për sanksione dukeshin të vogla. Kjo pasi organizata ndërkombëtare aviacionit civil me bazë në Montreal nuk ka fuqi rregullatore dhe Bashkimi Evropian nuk ka asnjë autoritet mbi fluturimet në hapësirën e saj ajrore bieloruse. Ndërkohë që më njëherë pas incidentit, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken deklaroi se Washingtoni dënonte me forcë regjimin bielorus për veprimin e pacip dhe tronditës të devijimit të një fluturimi për të arrestuar një gazetar. Ne kërkojmë një hetim ndërkombëtar dhe po koordinojmë me partnerët tanë hapat e ardhshëm, shkroi ai në Twitter. Homologu i tij britanik Dominic Raab tha se Mbretëria e Bashkuar po koordinoi me aleatët duke shtuar se ky veprim i Lukashenkos do të kishte implikime serioze. I vetmi vend që doli krah Lukashenkos ishte Rusia. Kjo e fundit akuzoi Perëndimin për hipokrizi, duke vënë në dukje se në vitin 2013 një fluturim nga Moska, në të cilën ndodhej presidenti bolivian Evo Morales, ishte devijuar për në Austri pasi mendoi se Edward Snowden mund të ishte në bord. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës
kishin vendosur edhe më herët disa raunde sanksionesh financiare kundër Minskut, të cilët nuk patën asnjë efekt në sjelljen e liderit Lukashenko. Lajmi bëri buj edhe në Shqipëri, ku përmes një postimi në Twitter, ministra e punëve të jashtme Olta Gjaçka u shpreh se Shqipëria ishte e shokuar lidhur me rrëmbimin e avionit Ryanair. Ajo deklaroi se vendi ynë i bashkoi thirrjeve për hetimin ndërkombëtar të këtij incidenti, si dhe kërkonte lirimin e gazetarit Protasevich. Pavarësisht bujës së madhe mediatike dhe kërcënimeve të perëndimit për sanksione të mëtejshme, gazetari Protasevich qëndroi për 7 muaj nën masë sigurie. Pas rreth një muaji në burg, Protasevich dhe Sapega u zhvendosën nga burgjet e veçanta ku përmbashin për të vijuar pjesën e mbetur të dënimit në arrest shtëpie, mes thirrjeve të opozitës dhe aktivistëve për lirimin e tyre të mënjehershëm. Përpara se të transferohen në arrest shtëpie, Protasevich pati një prononcim për mediat në televizionin shtetror bielorus, ku nxiti opozitën dhe zyrtarët perëndimor të dënonin regjimin e Lukashenkos për të bërë publike videot e torturave në burgje, si dhe të bënin thirrje për lirimin e mënjehershëm të tij. Në një raport të publikuar me 17 janar të këtij viti, një ekip hetues ishi ngritur nga Organizata Ndërkombëtare e Aviacionit Civil të OKB-s për të hetuar incidentin, arriti në përfundimin se kërcënimi me bombë ishte qëllimisht i rremë.